Sot para jush do dua t'jap një nga premtimet kryesore të fushatës sime. Me Belind Këlliçin, kryet bashkisë Tiranë, transporti publik për të gjithë qytetarët e Tiranës do të jetë falas. Duke e bër Tiranën vendin e dytë në Europë ku ofrohet ky shërbim. Duke i mundësuar minimalisht 200.000 qytetarëve të Tiranës, të rinjve, të moshuarve, atyre që janë me ndihmë ekonomike, që nuk e kanë mundësinë ta përballojnë transportin publik, duke ia mundësuar këtë shërbim çdo qytetari i Tiranës pa asnjë dallim dhe pa asnjë paragjykim. Dhe unë jam këtu për t'i shërbyer qytetit tim, për t'i shërbyer qytetarëve të mi.